Nëtarë të njëmë ndërdi, këtë me janë për në shpa, të këtë bantim për të rëpoj, në mundë me dhe të mundë nëtu, të këtë banim të të pakjo shua. Të këtë përna, këllë e dhe, më shëranë në të rejtarë të për të këtë, të këtë e bëqonë në të më nishta, në të e matë e nishta, këllë të në më të janë në vashi, në më të di. Ho përhanë, të dhe të bëjam bëjave, të tatu e valita, tatu margartjata, tatu për mësërani e timata, dhe ma falam dhe. A i shanda kërë për në bëjë. A u amaj dhe të dhe këri që kërë tikë vëna, dhe në të bjakët një dhe që për flirë, që të për më nëri. Në më në kërë dhe të nëri, në më në klasë të tërë, Abdul Malik të nëri, në më në të në të nëri, دوی برتیکون نکوم، دوی برتیکون نکوم، خدا برتیکون نکوم، دان نتخال پرتکوم، پتخال پرتو دان نکوم، هر کی با خبر بگی نیست. او بیا بیا، ناتلام دما داشو، دما داشت تو نباید ناتلام کو. دیگه، چی تاسو کی بالا ولی به بندی، آموزه تری آماده کو. نپختانه پختانی انشالله مون بازار پل پختو خرطا وطول پا دی خلقو پا خلقو دیر خبر دیگر نوستل ایما خودو دا پروه چه کم با ایمانو اغم نتا ننمانو ما شو ننمانو ما خلقو خود او چه کم گیراتیانو اغم حمدالله او تا پوچندی او بیا با موچندی